Vizita e kryeministrit Edi Rama në Selanik dhe takimi që ai zhvilloi me shqiptarët që jetojnë e punojnë në këtë rajon të Greqisë nuk është pritur mirë nga një grup ekstremistësh grek, të cilët kanë protestuar në rrugët përballë vendit ku zhvillua eventi. Mediat në vendin fqinj i kanë bërë një eon takimi të kryeministrit Rama, por edhe masave të repta që ishin ndërmarrë për të garantuar mbarvajtjen e aktivitetit, por edhe të protestës që disa militantë të grupeve të ekstremit të djathtë në Greqi kanë zhvilluar. Protestuesit të cilët që ndruan në rrugën që përshkoi eskorta e kryeministrit shqiptar, kanë bërëritur slogane si Edi Rama jashtë Greqis dhe Kacifas është i gjallë. Ndërkohë që në disa makina për rreth zonës kanë lënë fletushka me foton e Kacifas ku thuaj se ai ishte vrarë nga shteti shqiptar. Përveç kësaj, në këtë vizit në Greqi, kryeministrin Rama e pritën me protesta gjithashtu edhe disa dhjetra militantë të opozitës shqiptare, të cilët që ndruan në hyrje të sallës ku zhvillua takimi. Ka Shqipria na dëmbon, ka një votën na kërkon.